ngjarje të ndryshme kanë shënuar dy viktima gjatë paraditës së sotme në qytetin e Durrësit. Ato raportohen nga Drejtoria e Policisë Vendore, ndërkohë që viktima kanë ngelur një 63 vjeçar dhe një 61 vjeçar. Dhe pse në kufizim lëvizje, aksidentet nuk kanë munguar në vend. Ditën e sotme, rreth orës 07:35 minuta, në aksin rrugor Tiranë-Durrës, një mjet akoma i paidentifikuar sipas policisë ka përplasur shtetasin me inicialet që 63 gjaqit vjeq i cili po loviste me biciklet. Si pasoj e përplasjes, gjaqit e vjeqari ka ndëruar jet. Grupi hetimor që kreu hetimet në vendin e njarjes, mësohet se po punon për zbardin e plot të rethanave të aksidentit. Por, kjo aksident është pasuar me një tjetër njarje, endodhu vetëm disa orë më pas dhe ka registruar një tjetër viktimë po si pas burimeve zyrtare të policisë dures, një bur është gjetur imbytur në një kanal para ditën e sotme. Si pas policisë, rethores 10 e 10 minuta në lajqe me nëmër 15 të qytetit brektetarë, është gjetur pas shenja jete imbytur në një kanal shteta si me inicialet IH 61 vjeqë. Mësohet se viktima kishte probleme shëndetësore, por nuk saktësohet nga se vuante. Grupi jetimor ndodhet në vendjarje dhe si pas policis, popunon për rethanat e plotat të saj.